kam kuptu se me mrujt, do në më thanë në mënyrë konkrete, me dit me erujt, me tonë forcën tane, një realitet që ashtë te ti çmushëm për ty. Krishtin e unë gjithën e sotë më thotë, kur të vina i mrojtësi, shpirti ashtë mrojtësi që vjen për ne, sepse jena të çmushëm në sytë e Zotit. Jena kaq të çmushëm, sa që ai vetë në kërkimin tonë, sepse ashtë i dashëru marrëzisht mas nesh. E kjo dashni e shtynë me na mrojt, e vetëm ajo që ka vjen për i ti, ajo që ka burën për i ti, mundet me na obo mrojtje, mundet me na rujtë. A she sa malështore është, a kupton sa jash zakonshme është kjo gjë. Ai, Zoti i qiellit, ati tona dashnive, dërgon shpirtin e dashnisë vet për me të mbrojtë ty e me të kujtu dashninë me cilën të ka bërë.